UNESCO dënon prishjen e qytetit të lash Nimrud në Irakun Verior nga militantët e shtetit islamik. Bashkimi Evropian do të mbajë një qëndrim të bashkuar për sanksionet ndaj Rusisë lidhur me konfliktin në Ukrainë. Bie numri të papunëve në shtetet e bashkuara, shtohen 295.000 vende të reja pune. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditare, unë jam Laura Konda. Në këtë emision do të vazhdojmë të sjellim zhvillimet e reja nga çështja Doshi, që ka tronditur opinionin publik në Shqipëri. Zëvendës ambasadori amerikane në Prishtinë thotë se Shtetet e Bashkuara do të mbështesin zhvillimin ekonomik të Kosovës dhe bën thirrje për luftë më të fuqishme kundër korrupsionit, që sipas saj po pengon zhvillimin. Sot do të njohim edhe me një raport të ri të organizatës Freedom House, ku thuhet se situata e të drejtave të njeriut në Krime është përkeqësuar që kur Gadishulli u aneksua nga Rusia në mars të vitit të kaluar. Kreu i UNESCO-s dënoi prishjen e qytetit të lasht Asirian të Nimrudit në Irakun Verior nga militantët e shtetit islamik, duke thënë se shkatrimi i qëllimshëm i trashëgimisë kulturore përbën krim lufte. Militantët e filluan shkatrimin e qytetit me buldozer. Ky është më i fundit mes një serie sulmesh ndaj trashëgimisë historike të Irakut. Zyrtarët thanë se militantët përdorën automjete të rënda ushtarake gjatë shkatrimit, që filloi pas lutjeve të pasdites. Ministria e Turizmit e Irakut tha përmes një deklarate se militantët e ISIS-it vazhdojnë të kundërvihen dëshirave të mbar botës dhe ndjenjave njerëzore me sulmet e tyre ndaj qendrave dhe objekteve historike. Bashkimi Evropian do të mbajë një qëndrim të bashkuar për sanksionet ndaj Rusisë lidhur me konfliktin në Ukrainë, por përparësia është forcimi i armëpushimit të brisht të arritur në Minsk, tha sot shefja politikës e jashtme të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini. Komentet e saj vinë ndërsa vazhdon dhuna në Ukrainë, me gjithë marrëveshjen e armëpushimit të arritur në Minsk muajin e kaluar. Greqia shleu sot kësin e parë të një kredie të Fondit Monetar Ndërkombëtar, thanë purimet e qeverisë. Pagesa prej 310 milion eurosh u bën afatin e caktuar me gjithë vështirësitë e vendit për të mbuluar nevojat e veta për financim, tha një burim i qeverisë. Qeveria e sapo zgjedhur e kryeministrit Alexis Tsipras këtë muaj duhet i paguajë gjithsej FMN-s një presje 5 miliardë euro gjatë një periudhe prej 2 javësh duke filluar nga dita e sotme. Qeveria ka thënë se do t'i bëjë pagesat, por ka patur një pasiguri në rritje për rezervat e vendit në para, pasi qeveria përballet me një rënje të madhe të ardhurave nga taksat, ndërsa ndihma e huadhënësve të BE-s dhe FMN-s mbetet e bllokuar derisa Athina të ketë përfunduar reformat që ka premtuar. Kreu i Bankës Qendrore të Greqisë, Yanis Tournaras, u takua sot me kryeministrin Tsipras për ta informuar mbi vendimet e Bankës Qendrore Evropiane një ditë më parë për të filluar programin e shtypjes së parave. Zoti Tournaras u tha gazetarëve se bankat greke janë të kapitalizuara mjaftueshëm dhe nuk kanë probleme me rrjedhjen e depozitave. Për bankat greke kanë mbështetje të plotë, nuk ka absolutisht asnjë rrezik. Bankat janë kapitalizuar në mënyrë të mjaftueshme dhe likuiditeti i tyre është i sigurt, tha zoti Tournaras. Kanë problema me të kataheshis. Apolitos kanena. Është shumë e rëndësishme që takimi tjetër i Eurogrupit të përfundojë me sukses dhe ne po punojmë për këtë. Kryeministri dhe ekipi i tij financiar më siguruan se në 3 ditët e ardhshme ata do të punojnë pa u lodhur në mënyrë që të hanë të ketë një rezultat pozitiv, u tha zoti Tournaras gazetarëve. Athinës i duhet të paguajë edhe 3 kësë të tjera, më 13, 16 dhe 20 mars, si pjesë e shlyerjes së UOA-s së FMN-s për këtë muaj. Greqia, nevojat e së cilës janë rreth 4.5 miliard euro në muaj, duke përfshirë pagat dhe pensionet që kapin 1.5 miliard euro, nuk pritet të marrë në një ndim financiare para se të përfundoj shqyrtimi nga huadhënësit i reformave të kërkuara si shkëmbim për paketën e shpëtimit që i është ofruar asaj. Materiali që sapo pam kishte të bënte me gjendjen financiare të Greqisë dhe komentet e guvernatorit të Bankës Qendrore të këtij vendi. Tani do t'ju njohim me komentet e
Shefe se jashme të politikës bashkimit evropian, Federica Mogherini, lidhur me sanksionet ndaj Rusis për çështjen e Ukrainës. Ta ndjekim. We always stayed united, we always continue to stay united. Ne qëndrojmë të bashkuar dhe do të vazhdojmë të jemi të bashkuar. Nuk është gjithmonë e lehtë, por është gjithmonë e nevojshme. E dim shumë mirë, të gjitha vendet anëtare e din mirë se bashkimi është forca jonë, është reagimi ynë më i efektshëm. Është gjithashtu veprimi ynë më i efektshëm kur bëhet fjalë për masa pozitive që mund të vendosim për zbatimin e marrëveshjes së Minskut. Edhe për sanksionet, ne do të qëndrojmë patjetër të bashkuar, tha shefja e politikës jashtme të BE-s, Federica Mogherini, në një takim të ministrave të jashtëm të BE-s sot në Letoni. Me gjithë disa shënja për mirësimin në teren, tani për tani nuk shtrohet as pak lehtësimi i sanksioneve, tha zonja Mogherini. Të gjitha përpjekjet që ne po bëjmë në teren, në Kiev me delegacionin ton, me mbështetjen që po japin marrëveshjes së Minskut, kjo është e vetmja rrugë për të ecur përpara. Zonja Mogherini theksoi se përpjekjet e BE-s për të sjellë paqe në Ukrainë duhet shoqërohen me një zgjidhje afatgjatë për të stabilizuar vendin. Ministri i jashtëm gjerman Frank Walter Steinmeier, që mori pjesë në takimin e Rigës, tha se vendi i tij po shqyrton llojet e pajisjeve që mund të japë për të ndihmuar në monitorimin e armpushimit nga Organizata për Sigurinë dhe Bashkëpunimin në Evropë. Verteidigungsministerium, ob wir equipment haben. Po diskutojmë në Gjermani me të gjitha ministrit, veçanërisht me atë të mbrojtjes, se me çfarë mjetësh mund ta pajisim OSBE-n. Gjithashtu ne jemi një nga shtetet që me rritjen e përgjegjësive të OSBE-s kemi dhënë mbështetje financiare shtesë, ashtu siç duhet të bëjnë edhe vendet të tjera anëtare, tha zoti Steinmeier. Ministri i jashtëm britanik Philip Hammond tha sot në Varshavë se Bashkimi Evropian duhet përgatitet për sanksionet të reja që mund të vendosen shpejt nëse marrëveshja e Minskut dështon. Takimi i Rigës vjen ndërsa Rusia tha se ka filluar manovra ushtarake në shkallë të gjerë në jug të vendit dhe në territoret e debatueshme në kufi me Rusinë. Në manovra përfshihen mbi 2000 trupa. Vazhdojmë me lajme të tjera. Policia në Korenë e Jugut tha sot se është duke hetuar për lidhje të mundshme mes qeverisë koreano-veriore dhe personit që sulmoi ambasadorin amerikan në Seul. Autoritetet thonë se 55-vjeçari Kim Ki-young përballet me akuzën e përpjekjes për vrasje, pasi ai goditi me thik ambasadorin Mark Lippert, i cili psoi disa plagë në fytyrë dhe në trup. Kim Ki-young, i cili u shfaq sot me karrige me rrota, i tha gazetarëve në Seul se nuk ishte marrë ndonjë direktiv nga Korea e Veriut. Agjencia zyrtare e lajmeve e Koreas së Veriut e cilësoi sulmin një ndëshkim i drejt i manovrave ushtarake mes Shteteve të Bashkuara dhe Koreas së Jugut. Gjatë muajit shkurt, papunësia në Shtetet e Bashkuara u ul dhe ekonomia amerikane krijoi 295.000 vende të reja pune. Në raportin e publikuar sot nga Departamenti i Punës, thuhet se papunësia është ulur në nivelin e 5.2%, një shifër kjo 0.2% më e ulës se një muaj më parë dhe 1% më pak se vitin e kaluar. Më tepër vende pune u shtuan nga biznesi i restoranteve rreth 59.000, pasuar nga industria e shërbimeve me 51.000. Megjithëse shifra e të papunëve ka rënë, mbeten ende 8.7 milion njerëz të papunë në Shtetet e Bashkuara. 1.7 milion më pak se sa vitin e kaluar. Në Shqipëri, kryetari i parlamentit Ilir Meta, kryeministri Edi Rama dhe ministri i brendshëm Sajmir Tahiri dhanë shpjegimet e tyre sot për para prokurorve që pohetojnë mbi deklarimet e deputetit Tom Doshi, si pas së cilave ndaj ti kishte patur një plan për ta vrarë dhe se urdhruesi kishte qënë Zoti Meta. Thirrja e tyre nga prokurorët e çështjes u bë pak orë pasi kishin marrë dje dëshmin e parë nga Zoti Doshi. Njofton korespondenti ynë në Tiranë Armand Mero. I pari që shkeli në prokurorinë e krimeve të rënda ishte kryetari i parlamentit Ilir Meta, personi i cili është akuzuar direkt nga deputeti Tom Doshi se qëndron pas planit që sipas tij ishte thurur për ta vrarë atë dhe deputetin tjetër demokrat Mihel Fufi. Në përfundim të seancës së pyetjeve zoti Meta tha se u kishte shprehur gatishmërinë prokurorëve të çështjes për të qenë në dispozicion të tyre në çdo moment, qoftë në rast se prokuroria
do të çmoj të arsyeshme të bëj ballafaqim në prokurori me të dy akuzuesit e mi, me zotin Doshit, me zotin Berisha dhe me të dy së bashku dhe me cilin do tjetër që pretendon se ka prova që mund të implikojnë Ilir Metën në këtë çështje. Pastaj radha ishte për ministrin e Brendshëm Semir Tahir, i cili kishte takuar më parë në zyrën e tij zotin Meta. Ministri i Brendshëm, i cili ka qenë në dieni të çështjes dhe ka takuar disa herë si deputetin Ndoshi dhe Durim Banin, personi i cili dyshohet se do të kryente vrasjet, ka qëndruar për mbi 3 orë në prokurori dhe u tregua telegrafik në deklarimet e tij në dalje nga prokuroria. Kjo që bëjmë ne të gjithë është ndihma më e madhe për t'i dhënë kohën e duhur dhe mundësitë e duhura prokurorisë që të bëjë hetimet plota dhe të zbardhi gjithçka lidhur me këtë ngjarje. I treti në radhë ishte kryeministri Edi Rama, i cili tha se uronte që prokuroria të kishte vullnetin e plot për të shkuar deri në fund kësaj çështjeje. Unë besoj se gjithë kjo shëmti e turpshme mund të kthehet në një mirësi për publikun dhe për politikën, nëse organi i akuzës bën me vullnet plot detyrën dhe nxjerr fajtorët që duhet përgjigjen ligjërisht, kushdo qofshin. Kjo histori e shëmtuar nuk mund mbaroj si një film dhe jeta politike shqiptarëve s'mund vazhdoj më tutje nga filmi në film. Por ndoshta më me interes për prokurorët mund të ketë qenë deputeti Mark Froku, i cili sipas deklarimeve të djeshme të zotit Doshi në emisionin Top Story ishte personi i cili i kishte treguar i pari për planin e atentatit, ndërkohë që vetë Froku në një bisedë telefonike me gazetarët e televizionit Top Channel kishte deklaruar më parë se kishte dieni për ngjarjen, ajsa kanë gjithë shqiptarët, pasi e kishte mësuar atë kur ishte bërë publike në media. Përmes një njoftimi zyrtar, prokuroria njoftoi dje se ishte thirrur edhe ish kryeministri Sali Berisha pas deklarimeve të tij në seancën e djeshme të parlamentit. Zoti Berisha tha sot se ai nuk kishte marrë asnjë njoftim, ndërsa prokuroria saktësoi më pas se të gjithë do të thirren sipas nevojave që dikton hetimi. Duke e folur për gazetarë, zoti Berisha theksoi se nuk kishte besim se prokuroria do të shkonte deri në fund çështjes. Përgjithsa Ilir Meta të paraqitet aty si sekretar parlamenti, e vërteta është e pashpres, nuk ka shanse. Opozita ka mbulur në dorëheqjen e kryetarit të parlamentit dhe ka paralajmëruar edhe një protest të njëjtë në ardhshme. Për zyrën e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Po në Tiranë, veprimtarë të shoqërisë civile i kërkuan autoriteteve që të krijojnë një regjistër për autorët e dhunës seksuale ndaj të miturve. Nisma synon që personat të identifikohen vazhdimisht në mënyrë që të parandalohen këto krime dhe ato mos të përsërisin krimin e tyre. Korrespondenti ynë Liriana Golli njofton nga Tirana. Shqipëria raporton vitet e fundit një rritje të përgjithshme të gjitha llojeve të krimeve kundër personave krahasuar me periudhat e mëparshme, por sidomos ndaj grave dhe fëmijëve, krimet seksuale janë vazhdimisht në rritje, madje 10 vitet e fundit janë dyfishuar. Kjo është arsyeja që Qendra për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve në Shqipëri mori nismën që në bashkëpunim me autoritetet shtetërore të krijojnë regjistrin kombëtar për mbrojtjen e fëmijëve nga krimet seksuale. Kemi fëmijë që trafikohen, kemi fëmijë që shfrytëzohen. Kemi qindra persona që dhunojnë fëmijët tanë dhe në asnjë moment asnjë nga këta persona nuk regjistrohet dhe nuk dihet se ku është. Ajo që ne kërkojmë është shumë e thjeshtë. Çdo person që kryen krime seksuale ndaj fëmijëve, vajzë apo djalë, të gjitha persona duhet të dihet se ku janë, çfarë bëjnë, në mënyrë që të parandalojmë çdo krim të mundshëm të ardhshëm kundër fëmijëve. Sipas anketave më të fundit, një në çdo 10 fëmijë shqiptar pranojnë se kanë pësuar dhunë seksuale. Ato që denoncojnë më lehtë dhunën seksuale në sondazhe janë më shumë djemt, ndërsa vajzat janë më të mbyllura. Por nga ana tjetër, 70% e denoncimeve zyrtare nëpër institucione si policia, prokuroria dhe gjykata i bëjnë vajzat. Zëvendës ministre e punëve të brendshme Elona Gjebrea thotë se bashkë me numrin e denoncimeve është rritur edhe numri i dënimeve të autorëve, sepse deri 2 vjet më parë ato ishin afër zeros. Ani këtë gjë policia bën. Fakti që ne provojmë statistika dhe i kemi. Puna është që në momentin që një person është i dënuar nga gjykata dhe ky është një pedofil, ky përbën një rrezikshmëri për shoqërinë. Nga ana tjetër po flasim dhe për një hap më cilësor, që ne të kemi një regjistër të konsoliduar. Pra, qoftë databazi që prodhohet nga policia, prokuroria dhe gjykata janë të veçuara, të kemi mundësi të kemi të bashkuara. Ky është qëllimi që mendoj unë do të ketë vlerë që ne të lobojmë dhe të punojmë së bashku. Vitin e kaluar janë denoncuar 97 raste dhunës seksuale me 103 të dëmtuar, nga të cilat 45 janë vajza të mitura.
Të gjitha institucionet mbajnë të dhënat e veçanta, por ato ende nuk bashkohen në një regjistër kriminal të konsoliduar. Edhe parlamenti mund të luajë një rol më të madh duke përfshirë dhunën seksuale në ligjin për mbrojtjen e fëmijëve. Është ngritur komisioni i reformës në drejtësi. Një pikë e veçantë këtij komisioni të punës do të jetë, besoj, edhe reforma në drejtësinë e të miturve, përfshirë drejtësinë penale dhe fushat e tjera të drejtësisë, ka diskutime të gjëra me donatorë të ndryshëm, përfshirë këtu UNICEF-in, që është një aktor shumë i rëndësishëm në fushën e mbrojtjes drejtave të fëmijëve, dhe do të ishte mirë, dhe unë jam e gatshme të kontriboj, duke qenë antare e komisionit të reformës në drejtësi, që shqetësimet që ne kemi për drejtësinë e të miturve, qoftë këtë nismë ligjore, ta përfshijmë në kuadër të kësaj reforme që do mbyllet brenda këtij viti. Rreth 80% e rasteve të dhunës seksuale ndaj fëmijëve kryen nga anëtarët e familjes dhe të afërm të tyre. Kjo e dhënë nga shoqëria civile nuk detajohet më tej nga raportet e policisë se sa prej këtyre autorëve janë prindër, vëllezër dhe motra, familjarë apo të rritur të tjerë. Numri denoncimeve për dhunë seksuale sa vjen e rritet ndaj bashkë me rastet, duan shtuar edhe masat pohojnë veprimtarët e kësaj fushe në mënyrë që kriminalet të mos humbin gjurmët pasi dhunojnë fëmijët apo pasi marrin dënimin për këtë, sepse mund ta përsërisin veprën. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Në jug të Shqipërisë janë rikthyer rastet e transportit të lëndëve narkotike. Policia Gjirokastrës njoftoi për një operacion ku bllokuan rreth 40 kg lëndë narkotike e llojit marijuana. Lënda narkotike u gjetë një automjet që u aksidentua në një rrugë të brendshme të Gjirokastrës gjatë natës, ndërsa drejtuesi i automjetit synonte të shpëtonte policisë që po e ndiqte. Policia tha se lënda narkotike kishte si destinacion qytetin e Fierit. Trafikantët arritën të shpëtonin operacionit, ndërkohë që policia tha se dyshon se njëri prej tyre ishte nga qyteti i Himarës. Rikthimi i trafikut të narkotikëve flet për riaktivizimin e rrjeteve kriminale të drogës që vepronin një vit më parë në Shqipëri, kur kultivimi dhe transporti i narkotikëve ishte mjaft i përhapur në këtë rajon. Ditët e fundit edhe policia greke ka njoftuar për sasinë narkotikësh të bllokuar në zonat fqinje me Shqipërinë. Sipas policisë greke, sasitë e marijuanës dyshohet se janë transportuar përmes hapësirës detare të shqiptare. Zëvendës ambasadori amerikane në Prishtinë, Jennifer Bakus, tha se Shtetet e Bashkuara do të mbështesin zhvillimin ekonomik të Kosovës, por bëri thirrje për luftë më të fuqishme kundër korrupsionit, i cili sipas saj po e pengon zhvillimin. Gjatë një diskutimi të qeverisë së Kosovës me komunitetin e donatorëve, ku shpalosën synimet për rimëkëmbje ekonomike, ajo tha se duke luftuar korrupsionin, Kosova do të tërheqë investime, do të krijojë vende të reja pune dhe do të parandalojë migrimin e fuqisë punëtore. Nga Prishtina njofton korespondenti ynë Leonat Shehu. Përfaqësues të Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian uzotuan sot të vazhdojnë mbështetjen për zhvillimin ekonomik të Kosovës, por bën thirrje për forcimin e luftës kundër korrupsionit. Ata i bën këto komente gjatë punimeve të forumit të lartë ku u prezantuan pikat kryesore të programit qeverisës 2015-2018 para komunitetit të donatorëve. Kryeministri i Kosovës, Isa Mustafa, tha se programi qeveritar është përqendruar në zhvillimin ekonomik, hapjen e vendeve të reja të punës dhe zvoglimin e varfërisë. Ne jemi të interesuar që të arrisim ekonomin përmes rritjes e normës vjetore të rritjes ekonomike përkatësisht të GDP-së, e cila do të mundëson të ninon punësimet që do të përfshin të fluksin vjetor të papunëve që hynë në tregun e punës, e që përnesi pas evidencave dritanishme sillet ndërmjet 25.000 dhe 30.000 papun çdo vit. Ndërsa zëvendës ambasadori amerikani në Prishtinë, Jennifer Baus, tha se Shtetet e Bashkuara do të mbështesin Kosovën edhe në të ardhmen, por kërkoi luft më të fuqishme kundër korrupsionit, i cili si pasaj po e pengon zhvillimin e Kosovës. By addressing corruption, Kosovo can attract investments, duke trajtuar çështjen e korrupsionit, Kosova do të tërheq investime, do të krijoj vende të reja pune dhe do të parandaloj migrimin e fuqisë punëtore, tha ajo. Përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian, Samuel Zhbogar, tha se migrimi i muajve të kaluar ishte nxitur në radhë të parë nga gjendja ekonomike në vend. Kosovars are not migrating anymore, not in those numbers, but disillusionment is still in the air. Qytetarët e Kosovës nuk po migrojnë më të paktën në ata numra, por zhgënimi është ende në ajër dhe ka nevojë që të gjithë ne të ripërtrim ndjenjën e shpresës së qytetarëve për një të ardhme më të mirë në Kosovë, tha zoti Zhbogar. Kryeministri Mustafa tha se krijimi një mjedisi të sigurt për investime është një nga përparësitë e qeverisë së tij.
jemi të interesuar që shteti drejtës të funksionoj, të jetë mbështetje fuqishme e sektorit të zhvillimit ekonomik, të zgjidhen gjitha kontekstet cilat janë në procedurë e që janë të lidhura me ekonominë dhe pashtu të ulim korupcionin dhe krimin organizuar në mënyrë që e mos tjetë pengese të rreshës investimeve të huaja direkte dhe e punës e investorve të jashtëm për dhe investorve të brendshëm në vendin tonë. Qeveria ka miratuar edhe një fond për zhvillim e punësim dhe ka hapur dialogun me bizneset private në përpjekje për të rimëkon për gjendjen ekonomike të shtetit më të ri e më të varfër të Evropës. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Një raport i ri organizatave Freedom House dhe Atlantic Council thot se situata e të drejtave të njeriut në Krime është përkeqësuar, që kur Gadishulli u aneksua nga Rusia në mars të vitit të kaluar. Raporti thot se autoritetet e reja në Krime po diskriminojnë autoritetet, po shtypin lirinë e shprehjes dhe po i shtrëngojnë banorët të marrin në shtetësinë ruse ose të largohen. Kur presidenti rus Vladimir Putin nënshkroi aneksimin e Krimes nga Federata Ruse, shumë kush në botë pyeste se çfarë e bëri të mundur një lëvizje të tillë arrogante në një kohë relativisht të shkurtër. Profesori i Universitetit Kombëtar të Mbrojtjes, Peter Eltsov, i tha Zërit Amerikës se aneksimi u favorizua nga fakti se një pjesë e mirë e popullsisë së Krimes e mbështeste. But that support one could argue was largely the result of Mund të thuhet se kjo mbështetje ishte produkt i propagandës së mediave ruse, të cilat e pasqyruan revolucionin në Ukrainë si një kërcënim serioz ndaj popullsisë rusisht folëse në Krime. Raporti i organizatës Freedom House thotë se media shtetërore ruse filloi një fushatë të koordinuar propagande anti-ukrainase në Krime, duke ngjallur frikën ndaj të ashtu quajturve fashistë Ukrainas. Rusia zhvilloi në vijim një sër fushatash në muajin shkurt të vitit të kaluar, përfshirë dislokimin e fshehtë të njësive ushtarake me armatim të rënd dhe të luftëtarve kozak, të cilët krijuan të ashtu quajturat njësi të vetëmbrojtjes lokale. Pas pushtimit, raporti thotë se Rusia zvendësoi udhëheqësit lokal me persona nga Federata Ruse. Kur vëmendja e botës u zhvendos tek luftimet në pjesët e tjera të Ukrainës lindore, autoritetet e reja filluan një fushatë represioni kundër opozitës dhe minoritetit tatar në Krime. Tatars overwhelmingly did not support the annexation. Pjesa më e madhe e tatarëve nuk e mbështeten aneksimin, pasi nuk e shohin pozitivisht një shtet të fortë imperial rus. Ata përbëjnë një pjesë të madhe të popullsisë me rreth 300.000 anëtarë të popullsisë së Krimes. Freedom House thot se tashmë tatarëve nuk u lejohet më të kujtojnë për vjetorin e dëbimit të tyre nga Krimea në vitin 44. Udhëheqësit e tyre janë të buar nga jeta publike dhe media e tyre është heshtur. Raporti thot se Rusia organizoi një fushatë masive për ndjekje fizike dhe hetimesh kundër kujdo që kundërshtonte aneksimin. Arsimimi në gjuhën ukrainase ra me shpejtësi dhe tashmë asnjë nga 600 shkollat publike në Krime nuk ofron më edukim në gjuhën ukrainase. Banorët e Krimes me pasaporta ukrainase konsiderohen të huaj që nga 1 janar i këtij viti. Kritikat ndërkombëtare dhe sanksionet ekonomike kanë gjasa ta bëjnë presidentin Putin edhe më radikal, thot zoti Eltsov. Ai është shtyrë në një qoshe me shpatulla pas murit dhe ai nuk është tipi që tërhiqet kollaj. Çështja e popullsisë ruse është sigurisht edhe më e komplikuar. Zoti Eltsov shprehet se Rusia ka historikun e një kombi që jeton në humbje. Për këtë arsye, sanksionet mund të mos kenë efekt mbi popullsinë. Ai thotë se ndërkohë që shumë njerëz kundërshtojnë stilin autoritar të zotit Putin, shumë të tjerë mbështesin sfidimin që ai po u bën kritikave ndërkombëtare. Muslimanët e rinj po radikalizohen në dhomat e tyre të gjumit, përmes kontaktit të drejtpërdrejt në internet me luftëtarët e Shtetit Islamik, thonë ekspertët e terrorizmit. Ka shqetësimin e rritjes së autoritetit dhe kompanitë e internetit nuk janë duke bërë sa duhet për të luftuar ekstremizmin në internet, që analistët thonë se është përhapur nga një rrjet i sofistikuar i mbështetësve që përdorin internetin në mbar botën. Në një natë të ftohtë shkurti në Stamboll, kamerat e survejimit kapën tre vajza britanike, dy prej të cilave janë të moshës 15 dhe tjetra 16 vjeç, në një stacion të autobuseve në rrugën e tyre për të bashkuar me Shtetin Islamik.
pas një udhtimi 18 orësh me autobus, besohet se ato kaluan në Siri disa ditë më vonë. Çfarë i shtyu këto nxënëse të suksesshme të lënë familjet e tyre për një zonë lufte dhe të bashkohen me luftëtarët e Shtetit Islamik? Zyrtari britanik i kundër terrorizmit fajson mediat sociale. Ndryshimi që kemi parë gjatë disa viteve të fundit është se këto mesazhe ekstremiste tani po shpërndahen përmes internetit drejt në dhomën e gjumit të fëmijës tuaj. Hetuesit thonë se një tjetër grua britanike, Aksa Mahmud, e cila ka shkuar në Siri për të bashkuar me Shtetin Islamik, ndihmoi në rekrutimin e 3 adoleshenteve. Është një fenomen që po ndodh gjithnjë më shpesh në mbar botën si pjesë e përpjekjeve të Shtetit Islamik për rekrutimin e burrave dhe grave, sipas ekspertit të terrorizmit Shiraz Maher të Universitetit King's College në Londër. You can have a direct dialogue with the fighter. Sot, ju mund të bisedoni drejt për drejt me një luftëtar. Ju mund të pyesni ata se si është jeta në terren dhe se si ata kanë arritur atje. Dhe kjo në shumë aspekte ju ndihmon të kapërceni frikën tuaj apo gjërat e tjera që ju ndalojnë të shkoni atje. Zoti Maher thotë se këto pyetje në internet shpesh përqendrohen në ndikimin e tyre mbi familjet që ata kanë lënë pas. Si i treguat nënës që ju keni shkuar në Siri, si e keni tekaluar këtë dhe nga ana emocionale si jeni pajtuar me faktin se ju keni rënduar zemrën e saj? Zoti Maher thot se propaganda e Shtetit Islamik gjithashtu mbështetet në një rrjet të grupeve të simpatizanteve në internet. Ne i quajmë ata shpërndarës dhe këta shpërndarës janë tepër të rëndësishëm sepse ata nuk janë në teren. Ata janë në gjenje të mbledhin dhe përhapin sasi të mëdha informacionin nga burimet të shumta. Njën nga këta persona ka jetuar në këtë banest në Bangalore të Indis që vepronte në emrin Shami Witness në Twitter. Ai u arrestua në dhjetor. Llogaria Shami Witness në Twitter tani është jo aktive, por ende mund të kontrollohet dhe ka mbi 17.000 ndjekës. Ajo përfshinte propagandat të Shtetit Islamik, këshilla për rekrutët e rinj dhe mesazhe lavdërimi për luftëtarët e vdekur. Drejtori i zbulimit kombëtar të Shteteve të Bashkuara, James Clapper, tha të hënën se shqetësimi i tij më i madh është rritja në vende e ekstremizmit të frymzuar përmes internetit. ISIL particularly is very slick. ISIL-i është shumë i sofistikuar në përhapjen e propagandës, rekrutimin dhe ata janë përdorues shumë të mirë të mediave sociale. Pra, kjo është një sfidë për ne dhe për Evropën. This is a challenge for us as it is in Europe. Analistë sigurisht thonë se propaganda ekstremiste në internet duhet të luftohet me mjetet të internetit për të parandaluar radikalizimin e të rinjve. Bota rreth nesh është në lëvizje konstante, madje edhe objektet që duke se janë krejtësisht të palëvizshëm. Studiuesit në Institutin Teknologjik të Massachusettsit përdorin një kamera speciale që ofron pamje të shkurtra nga bota e lëvizjeve të padukshme. Shumë objekte për qark nesh dridhen kur goditen nga val zanore, por lëvizjet janë të padukshme tek syri njeriut. Për shembull, një gotë me verë ekspozuar ndaj një zhurme të madhe, dridhet megjithse për syrin ton duket e palëvizshme. Por nëse kjo filmohet me një kamera speciale me shpejtësi të lartë që regjistron mijëra kuadro për sekond dhe përdor një program kompjuterik për të zmaduar dridhjet dhe kaluar ato në video, rezultatet janë të mahnitshme. Jashtë quajturi mikroskopi lëvizjes e tregon gotën të duket sikur është ndërtuar nga një substancë lëngshme. Mikroskopi lëvizshëm është një mënyrë për të parë lëvizjet e vogla që janë të padukshme për syrin. I diplomuar në Institutin e Teknologjisë në Massachusetts, Neil Vadva regjistroi dhe amplifikoi lëvizjet e fytyrës së një njeriu, duke treguar qartë presionin e gjakut të tij me çdo rajë të zemrës. Vadva thot se mikroskopi lëvizjeve mund të jetë shumë i rëndësishëm për të monitoruar lëvizje kritike si ato të bebes në barkun e nënës apo frymarrjen e tyre. Mund të ndërtosh një pajisje për monitorimin e shenjave vitale si rrahja e zemrës apo frymarrja pa patur nevojë të vësh aparaturë në trupin e individit. Ai thot se regjistrimi i lëvizjeve të padukshme mund të përdoret edhe në fusha të tjera si mjet për inxhinierët për të diktuar dridhjet në konstruksionet e ndërtesave apo rrugëve dhe urave apo vinçave. Ishte ky ditari im për sot. Roger Montu de Washington Forum. Nous sommes la voix de l'Amérique. Rendez-vous sur notre site internet www.lavoixdelamerique.com.